Ngjarja tragjike që i mori jetën 66 vjeçarit Rexhepi Ismaili ndodhi mbrëmjen e 7 majit në fshatin 6 të Sarandës, brenda ambienteve të biznesit të tij, i cili përfshinte një lokal dhe një karburant në zonë. Sipas të dhënave paraprake nga hetimi, gjithçka ka nisur rreth orës 21:30 kur një grup prej rreth 10 personash është afruar në lokalin ku ndodhej Ismaili. Ata dyshohet se kishin një konflikt të mëparshëm me një banor të zonës për çështje pronësie, i cili në atë moment ndodhej në verandën e lokalit së bashku me viktimën dhe persona të tjerë. Fillimisht mes palëve është zhvilluar një debat i ashpër verbal, i cili shumë shpejt ka kaluar në përplasje fizike me sende të forta. Situata është tensionuar edhe më shumë pasi grupi i të rinjve ka hyrë me forcë në ambientet e lokalit, duke u përballur drejtpërdrejt me personin me të cilin kishin konflikt. Në përpjekje për t'i ndarë dhe për të shmangur përshkallëzimin e dhunës, Rexhep Ismaili është futur brenda lokalit dhe më pas ka dalë me një armë zjarri automatik tip AK-47, duke qëlluar në drejtim të grupit. Në këtë moment, një prej personave të përfshirë është kundërpërgjigjur me armë zjarri tip pistoletë. Si pasojë e të shtënave, 66 vjeçari është goditur në kokë dhe ka humbur jetën menjëherë në vendngjarje. Pas ngjarjes, autorët janë larguar me shpejtësi nga zona, duke lënë pas një situatë kaotike. Në vendin e krimit, policia ka sekuestruar edhe një automjet luksoz tip Audi 8, i cili dyshohet se është përdorur nga personat e përfshirë në konflikt. Ndërkohë, forcat e rendit kanë ngritur pika kontrolli dhe po vijojnë kërkimin në disa zona për lokalizimin e autorëve. Deri tani janë shoqëruar disa persona për t'i marrë në pyetje, ndërsa hetimet janë përqendruar në zbardhjen e plotë të dinamikës dhe identifikimin e personit që ka qëlluar me armë drejt viktimës. Policia dhe prokuroria po punojnë gjithashtu për të përcaktuar rolin e secilit prej të përfshirëve në këtë konflikt të armatosur.